Elsa. Mirë, jo. Elsa, si të kam? Më falë. Komite Zoro, si e? Nuk jam mirë, Elsa. Ja kam ardhur në Romë, unë doja të bëja surprizë ty. Dhe... Ama, nuk e besoj do. Po, isha të... Si mi në Romë? Po, në Romë, isha të kë familja nusës, dhe më thonë, ishim atje me nusën edhe unë mora makinën e tyre, po kam bërë aksident në mes të Romës. Unë zdi që ku është mesi tani edhe ku është fillimi. Ku je? Po, Elsa, po do të thonë gjithë po më thonë që jam shumë keq rënd. Në fakt unë keq ndjej veten, po këmbën se ndjej fare, më thanë që ja që keq sa. Ku je që do vi më një herë të do jap ndihmë. Jam tek ku diun tek unë isha nga Vatikani, pastaj tek ajo rrugica që është, pastaj për të shku se doja të shkoja te Koloseu. Të ka ardhur ambulanca? Më ka ardhur ambulanca dhe më thotë që duhet të bësh ku diun ja që keq tas ambulancë. Po këta sa keq flasin Elsa se thonë që duhet presh këmbën. Po si ne atë në Shqipëri nuk themi ka qërën gjërat, ka që keqë këqenë kam, po nuk e ndigjë. është doktoresha këtu, po më duke se qenë ka huaj, flit ka gjuhë tjetër edhe nuk... Po Elsa, edhe më thaj, dhe më thonë që është i shtrenjtë operimi, edhe më thaj, dhe më thonë në ndërhyrja, tha du të pagua shumë, 10.000 euro, tha, dhe po 10.000 euro, ku ti ja shumë tani, ku ti themë, dhe vetëm ti më kujtove. Nuk ka problem fare, s'uaj vetëm këmbën mos na e presin dhe t'na e shpëtojnë, sa euro të duha, sa të të ndimojnë, nuk ka problem fare ajo. Vito më thuaj tani se si do t'ja bëjmë, në cilin spital po të qojnë, ku je në ambulancë? Në ambulancë brënda, jam bashkë me doktoreshën, po kjo nuk di italisht më duket fare, vetëm po më thoshte qau e që gjërash edhe se i malje, pasta njeri për tyre... Nuk po i parlare? Si, no. Po si ka në nësim që... Ti prego, po i parlare, la mia miljore amika e una diva albaneze... Adesso no. E la miljore kantante... Valerio, se s'po kuptoj gjë fare tani, do me thonë se... Këmba e prerë, Vatika, s'po të mërë, më thonë jam shumë e shqetësuar. Më kalo një cik mjekën të lutem se po më dridhe në duar, se s'po është shumë... Po, tash nga zërin më duke është si koshend, po ti e dhe gjak fëtot këshu, zakon... Po, Elsa, po nuk e ndjej fare. Të flasme me profesionisten se ti e mban vetën shumë, zakonisht. I duron shumë dhimbje kun të njofë, këshu po, që se mos... Të flas pak me specialistët. Po kjo ma bën shenjë që domethën për pjesën e parave domethën thuaj se ai tu ça që nga këtu më tu direkt për mend shifra. Po fare për pjesën e parave. Thot thuaj ti marr me vete kur të vi domethën kështu gjëra është ku diun sa po këto dhe ma hedhin ku diun se un tani kështu ça të bëj. Do t'i rregullojmë sa po të vi un aty do bisedojmë edhe rëndika shëndeti por të tjera të rregullojmë. Mirë, do të çoj locationin tani Elsa. Okej. Unë përgati që të nisem me një herë me një taksi edhe ndërkohë më çoj locationin të lutem. Okej, ja tani Elsa, faleminderit. Je më mirë në botë. Faleminderit shumë. Mama mia, po çam më mirë në botë. Faleminderit mama, trumbe që janë këtu gjëra, domethënë nuk e di. Pastaj do më shpjegosh mirë me detajet çfarë ka ndodhur se ti nuk është momenti. Ja të marr pas pak, pastaj prapë. Sa erdhi kjo doktoresha thotë, më thikë thotë. Love you forever. Aq i sinqert është se gjithçka që ja thash unë e tha realisht po e tha sikur isha doktoresh. Më thon doktoresha fikë. Elsa. Valerio. Po, nuk. Ra linja. Atyre? Po, Elsa. Jo, Elsa, po jam në emisionin Glamour të Ester Bylykut dhe këta janë shumë të... Jemi shumë dashamirës ndaj te. O, zotin malë, jemi shumë dashamirës ndaj te, po du me thënë, imagino kjo edhe nëse do pranon dhe të vinte me këtë që i bëm, zdo vi kur, dhe lënë që mua jërë du me fshi numërin, dhe do toj, du me thënë, mos pa qa pun ma me ty, Valer Kolika, se nga mjeku... Më trombat shumë. Përshëndetje të gjithëve, Valeria. Përshëndetje, dashur. Je shumë i keq. Nuk ka faj Valeri, është pjesë e emisionit. Megjithatë kur dalin transmetim, do ta shikosh që e kam thënë është këngëtarja ime e preferuar. E kam thënë thash më vjen keq për këtë që po ndodh. E kemi thënë. Megjithatë të përshëndesim shumë dhe të na falësh nëse të bëm pak merak.
Mamma mia, shumë me rakë, jo pak. Valerio, shqyr, që je, nuk e pas të këmbën për të prerë. Si kohë, në mështë të dhja këmbët është. Love you for... Në të presë në rëmë, shumë doshe mirë. Me shumë knesi. Love you forever, jemi shumë kënarë. Unë jam kënarë për gjithë jetën që këtë kisha bashkulltarë një eksperiencë. Për mua ishte fat dhe për gjithë shqiptarët ishte fat që kemi edhe që kemi gjithmonë Elsa Lilën, artistën e madhe. Love you edhe për love you pse je sa je artist e madhe, je edhe njëri i madh te sky, domethënë je në çdo qelizje je unike. Love you forever. Dush shumë Elsa. Shumë faleminderit. Të dua shumë Valeria. Je më mirë në botë. Love you. Paqen, puthe vitën, puthe vitën. Faleminderit. Më pafshim me dashur. Përshëndet. Pafshim. Edhe na përshëndetin në fund.